kishin ma mirë pak ma rebele më pas që. Jo, unë mendoj që jo. Ka mungu pak rebelizmi, jo, unë mendoj që jo. Është, s'mungon jo kur për nëjë arsy tjetër, po thjesht shumë e përmbajtën kom qenë gjithmonë. Oh, je ende. Në shtap se kom qenë fëmiu i madhe, kom pas një loj përgjësie, masë, do më thënë përgjësie rëdhë vlaznive. Kështu edhe ajo pak më ka kufizu për e diso a gjami lykeve. Edhe do më thënë vetën e kom pas jarë zakonisht në kontrol. Ajo më ka bo me qenë në gjdo hapë shumë e matun, gjatë gjithë adoleshences. Në atë kohë, do më thënë, po flasë për shkollën e mesme, nuk jam marrë me... Ajo? Vetëm me muzikë, okay. Jo marrë me gazetari, jo marrë me recitime, me loj aktivitetesh. Oh, fantastike. Edhe kom su shumë, kështu që nuk kom pas, po mdo këtë ko për mu rebelu edhe me bojnë ai delikt.